Sigurisht që po, unë do doja ta vendosni Marias në këtë moment, por Maria mund të na ndihmojë. Ja, tek e kam. E ke gati? Nuk është problem. Pra mjafton të hapim një nga fashët dhe e vendosim. Është me ngjitës, pra, dhe ajo mund të qëndrojë shumë. Po, është gjeli, pra, që ngjitet në pjesën e barkut. Është në një mënyrë të tillë. Është shumë e thjeshtë, Niki. Po, duke qenë se ka të stresa e xhelit jashtë pjesën e barkut. Dhe mjafton, Maria. Niki, ta vendosim së bashku. Në një moment të tillë. Pra, mjafton ta hapim, siç e shikon Niki. Po. Ja tek e ka dhe pjesën. Një gjeli holl i lehtë. Që nuk të bëz disa spak, për kundrazi. Niki, ne kemi prezentuar më parë një produkt të për të preferuar, për të gjithë, që ishte Slendri 10-a me efektin e krioterapisë. Me efektin e krioterapisë, të njëjtin gjë e kanë dhe Slim Maxi. Dhe Slim Maxi Raps, pra në momentin që vendos, të jepe ndjesin e krioterapisë, duke vazhduar më pas punën e saj. Unë po ja vendos vetëm për sipër për ta treguar pra se si mund të qëndroj dhe se si pusitet. Dhe më pas, minimumi që duhet ta mbani është 45 minuta dhe tjetrën mund ta vendosim pas 72 orësh.